375 milion euro të cilat duheshin pastruar për shkak sepse ishin prodhim i veprimtarisë kriminale. Shumë para janë, Sokol. Dhe prapë si që thash edhe një insert, është përsëri Sky CC që tradhton shqiptarët, pra që ishi pjesë e këtij rrjeti kriminal. Unë kam një qasje më ndryshe për shkak të vendolljes, breshja. Breshja, Vareze, Pisa, kanë vite që janë në dorë të shqiptarë. Kontrolli nëse kanë territor shqiptarët për të shitur tek klientët e vegjël, është breshja Pisa, Vareze, është e njohur kjo botërisht. E kanë ndikimin aty. Po çfarë bëjnë shqiptarët? Në pikën e tyre kryesore, nëse arrestohen dhe e lëshojnë bosht këtë korridor, vinë të tjerët për ta zvendësuar, nuk ja lënë të tjerëve. Prandaj sa herë në breshja, po të shohësh, në breshja, mbaj mend që nga vitet 2000 mund t'janë rastuar deri tani ja 700 shqiptar po të kësaj, sepse nuk e lëshojnë kur këtë korridor që kanë. Dhe tani do shkojnë të tjerë, ti je i sigurt. Në 2000 i fundit është 2021. Po 40 shqiptar u arrestuan 2021. Ata që kishin këtë korridor, u arrestuan ata 2021-shin, erdhën të tjerët. Sërish u vunë në prikim, se është e hapur. Shiko, mos kemi ne koncept që droga shitet fshet. Jo, droga ka treg. Dhe në Italinë atje drogën e blejnë në mënyrë të hapur. Dhe të këta 20 e sa shqiptarë që janë arrestuar, përfshirë edhe dy në mandhë, jo të gjithë do bëjnë dënime të rënda. Prandaj ai gjithmonë ai karabinieri atje, edhe në përcjelljen e tij për median, është bën në funksionet e të gjithëve. Se këta që janë këtu, këta që janë këtu poshtë, këta që vetëm kanë shitur, këta për një javë do dalin nga burgu dhe do vazhdojnë se nuk dinë gjë tjetër ata. Atë din, po të shesin kur ti shkoj herë 3 herë 4 sipas legjislacionit italian e atyre, atyre duhet të rriqen se rrezikojnë burgim të rënd. Si shitës herë 4 pra, në domethënë autoritetet italiane kanë dieni për këto aktivitete dhe i njohin grupet fort mirë. Shiko, po nuk mundet mos kenë se ata kanë numrin e përdoruesve. Dikush do t'ja japi përdoruesve. Trafiku i drogës është trafiku më i parë nga policia. S'ka nevoj fare që të ndjekë ty. A i di përdoruesit. Shkon dhe përdoruesit, dikush do t'ja japi. Kap një trafikant të vogël që ja jep, dhe a i do t'regoj të madhin. Dhe kjo është, s'ka. Nëse armët nuk t'regohen, po themi edhe për ta lidhur, armët nuk t'regohen, kur kontrabandohen. Se nuk dihet, do i shërben terrorizmi, do i shërben trafiku, do i shërben vrasjes me pagesë, etjere, etjere. Trafiku i drogës ja bën mu. Se ku do t'a qosh? Ma po nuk e qon dot. Te klientët. Klientët janë po ata gjithmonë, vendet ku konsumohet janë po ata, se kush janë vendet që konsumohen? O sheshe të cilat janë popullore, o pubet kryesore në Breshja, Vareze, Pisa, e tjerë tjerë. Financa thoshte që këta kanë qenë përdorues të Sky CC dhe baza kryesore e këtij hetimi ka qenë Sky CC dhe elementet tjerë kanë qenë këto pak, që përmendet është pak sepse Sky CC edhe për atë aty ka qenë fillesa, pastaj ka pasur hetime të tjera. Për shkak se Sky CC në 2021-shin ka përfunduar, ka marrë goditjen e vetë. Dhe ky hetim ka nisur në 2 muajt e fundit diçka e tillë dhe pastaj po aty është marrë indicia dhe i kanë gjurmuar në ka një indicie të vogël dhe i kanë gjurmuar. Por unë mendoj që nuk është kjo me lidhje me Sky. Unë mendoj që ja mas 3 vjetësh mase do më thrasësh sërish në emision do ketë në Breshja, Vareze ose Pisa 40 ca shqiptar të tjerë të cilët kanë zvendësuar po këta në një aktivitet sepse nuk e lëshojnë këtë korridor. Është i tyre. I ikën dikush, por dikush do ta zvendësojë. Kuptohet transnacionale. Nuk ekziston fare historia shqiptare. Shqiptare ekziston vetëm për ata që duan ta t'i japin një konotacion negativ t'i vendi apo t'i rrisin për punë klikimesh se shqiptarët janë. Jo, ky është transnacional, edhe ky është me polak, çek, zviceran. Po rrit i madh ndërkombëtar. Domethënë, më shumë janë shqiptar pse? Sepse territori ku shitet është nën kontrollin e shqiptarëve. Ato lagjet ku shitet, jo e gjithë breshja është e shqiptarëve. Se po t'ishte gjithë breshja e shqiptarëve, aty do kishim një koloni shqiptarësh e cila, se breshja e gjithë ky rajon dhe pellë ka shumë përdorus. Se problemi sot në botë nuk është sa sjell nga Amerika Latine. Po prodhon Amerika Latine 4 fishin pas edhe ky është problemi që kanë ngjecur edhe e vriten trafikantët. Se Amerika Latine po prodhon 4 fishin pas pandemisë. Se nga Afrika e shtoi, problemi është ku do ta shesësh.
se rritet prodhimi, rritet prodhimi, po s'ka klient, dhe klientët janë po ata, dhe lufta është për klientët, lufta kryesore është për klientët, jo kush sjell nga Amerika Latine, se nga Amerika Latine mund sjellin gjithë, sepse tani është shtuar pafund Surinemi, Bolivia, Paraguay, Uruguay, gjitha. Ndërkohë që ka qenë vetëm Kolumbia kryesoria. Në vitet 80 vetëm Kolumbia dërgonte. Tani të gjitha e morën vesh dhe shkon ajo krimi transnacional, është Brazili, është Argentina, po kryesisht Bolivia është bërë kryesoria. Ëh, është futur Bolivia në një luftë jashtëzakonshme. Dhe siç e thash në emisionin e fundit, edhe ku shitet me pakicë 6 euro, 1 gram bën Bolivia. Ai shumë prodhim ka. Dhe me 6 euro, po çe, dhe me 6 euro mund ta blej kushdo, kur është me pakicë 6 euro. Po me shumicë sasht, kur ti e blen me pakicë 6 euro. Po me shumicë sasht, pastaj futet ajo në, pra prodhimi është i madh, problemi është i koridorit. Por ajo që ka rëndësi kjo, sepse aty shqiptarët do arrestohen mas 3 vjetësh, jam i sigurt, nuk kanë për ta lëshuar këtë koridor, thjesht do ndrojnë emrat në mënyrën e tyre, do gjejnë lidhje e tjera. Nuk do jenë polak të ardhshmit se të kaluarit ishin italian, do jenë zviserian, ku e diun, mund t'jenë kolumbian, etjera, etjera, transnacionale, do mbetet transnacionale, nuk mund t'jetë një krim shqiptar, se nuk ka krim shqiptar dhe nuk ka trafik të tamam shqiptar, nuk ka kshu nga këto prallat që dalin këta çunat e thonë shqiptarët, për shqiptar, po nuk ka, po nuk mundet, se ku dikun nuk pra janë të detyruar të kenë ndërkombëtar. Pa bashkëpunim nuk ka, nuk mund të kalosh në askund. Këtu tani vim tek kinezi. Tani në të gjitha raportet që shohun ose të gjitha operacionet e mëdhaja, mund të ketë janë 30 shqiptar, 5 spanjoll, 2 kolumbian, 7 kshu, zviceran, 5 polak, gjithmonë ka vetëm një kinez. Pse vetëm një kinez? Sepse vetëm një kinez duhet për të pastruar parat. Vetëm një kinez duhet për të pasuruar parat. Ky kinezi që po flasim që thoshte edhe guardi financa kinezi, e cilësonte edhe bankieri, që ndërtuar një skem të sofistikuar për pastrimin e parave. Kudo ka vetëm një kinez. Tani, ata këtë nuk shpjegojnë prokurori. Unë ndoqa me shumë vëmendje të gjitha shkrimet e Bresha Today, që është një ka raporte goxha serioze, ndoqa dhe konferencën e shtypit të prokurorit, dhe nuk shpjegohet, tamam, si e bënde shteta si kinesë këtë, sepse për herë të parë kanë parë një mënyrë tjetër dhe nuk e bëjmë publike që të shpërndahet në llojin e formës.